Gjatë ditës së djeshme janë testuar 5 raste të reja në laboratorin e virologjisë pranë NSHP-s, ku numri në total i rasteve të dyshuar ka shkuar në 36 dhe të gjitha kanë rezultuar negativ për COVID. Theksoj që asnjë person aktualisht nuk është i izoluar pranë qendrës spitalore universitare shërbimi infektiv, sepse personat e përjashtuar dalin nga izolimi. 5 rastet e fundit, rastet janë mbajtur dhe sipas periodicitetit edhe të marrjes mostrës edhe të përjashtimit të rezultatit për tetor, sigurisht që kanë kaluar dhe shtrohen në pavion sepse përjashtohen si raste të dyshuara me COVID. Kemi vetëm 39 udhëtar që i sugjerohet vetë karantinimi ose vetë qëndrimi në shtëpi, nëse do të kenë shenjat infeksionit respirator dhe nëse brenda 72 orëve vështirësia në frymarrje vazhdon ose shfaqet dhe këta persona sigurisht nëpërmjet transportit dhe algoritmit të transportit rastet shkojnë në shërbimin e qendrës spitalore universitare shërbimi infektiv. Në momentin që do kemi rastin e parë, sigurisht te karantina do kryej funksionin e plot sipas rekomandimeve të OBSH-s. Stafi trajnuar dhe përveç stafit dhe të gjithë elementët që plotëson protokollin i mbajtjes, ruajtjes dhe funksionimit të karantinës.